Një nga shpikjet më të mahnitshme në historinë e aviacionit është vendi I hedhjes. Jete panumerta janë shpëtuar nga këto kontraksione të cmendura që shpërthejnë një pilot nga kabina e tij në rast emergjence, duke I lejuar ata të fluturojnë drejt tokës me anë të një parashute në vend që të bien me avionin. Nga piloti F-16 I cili u arratis në kohë në fluturimin prof që shkoi keq, këtu janë pilotët që u hodhën në sekondën e fundit. Në një video dramatike të kapur në bazën e Rezerves Ajrore të Marsit në Qarkun Riverside, një pilot I F-16 mund të shihet duke u hedhur nga avioni I tij luftarak shumë shpejt përpara se të përplaset në një strukturë. Në 16 maj, avioni I cili ishte I pajisur me municion të drejt për misionin e tij pa alarm të kuq, u rrëzua pasi individi që po regjistronte videon po lëvizte pranë bazës së Rezerves Ajrore. Piloti u hodh dhe një shpërthim flak mund të shihet në anën e majtë të imazhit. Avioni pastaj vazhdon të fluturojë për një kohë të shkurtër përpara se të ulet të pushojë. Në momentin që përplaset personi I vetëm në avion, një pilot I cili nuk është emëruar ka bërë një ulje urgjente në pistën ajrore në Cactus Avenue dhe Meridian Parkway, ku u pa dhe një parashut dhe u vure që piloti ishte në gjendje të mirë shëndetësore. Sipas burimeve zyrtare, thuhet se piloti lajmëroi një urgjencë përpara se të hidhej nga avioni, por ata nuk do të specifikojnë një shkak të mundshëm. Avioni goditi një magazin në fundin e pistës duke aktivizuar sistemin spërkatës në strukturë. Përpara se të fillojmë me pjesën tjetër, bëjni like kësaj videoje, subscribe dhe klikoni zilen që të mos humbisni asnjë postim të ri. E kemi parë këtë nga aeroplan, por si thoni për një arratisje në minutën e fundit nga një helikopter. Ky piloti USAF u sigurua që të gjithë pasagerët e tij të ishin të sigurt nga përplasja e chopper pas një zjarri të papritur, përpara se të bënte arratisjen e tij pikërisht në momentin e fundit si një hero I vërtet. A mendoni se ky djalë ishte I guximshëm apo I çmendur, apo po mbrohej nga ndonjë fuqi më e lartë? Na tregoni në komente mendimin tuaj. Në rast emergjence, piloti një aeroplani mund të ruhet duke përdorur një ndenjëse me nxjerrje. Zakonisht përdoren eksploziv ose raketa për të nisur sëndilje nga avioni. Këtu është një video duke kryer një nga testet e misionit të testimit të sëndiljes me nxjerrje në USAF. Testet e kryera në një pistë ofrojnë informacion për çështje që mund të zgjidhen nga llojet e tjera të testimit në tokë. Sendilja e nxjerrjes është e fiksuar në një saj me raketa për testim, e cila përfshinte nisjen e saj në shpejtësi të ngjashme me atë që do të përjetonte një pilot gjatë një fluturimi aktual. Mbijetesa e pilotit ishte qëllimi I sendiljes së hedhjes. Zakonisht piloti ndjen nxitim nga 12 deri në 14 G. Vendet perëndimore zakonisht I nënshtrojnë pilotëve për të ulur nivelet. Teknologjia sovjetike e viteve 60-70 ndonjëherë arrini 20 deri në 22 G me pasoja të ngjeshjes së ruazave dhe me fraktura shumë shpesh negative si pasojë nxjerrjes. Në shfaqjen ajrore të Parisit në 1989, një avion ushtarak sovjetik u rrëzua duke bërë një performancë rutinë aerobatike në lartësi. Përpara shpërthimit të avionit, I vetmi banor I tij, piloti, u hodh, por me që ishte shumë poshtë, parashuta e tij nuk u hap. Sipas dëshmitarëve, aksidenti ka ndodhur në qendrën e pistës ajrore deri në 213 metër nga shikuesi më I afërt. Piloti u transferua në spitalin ushtarak, ku u tha se gjendja e tij ishte e mirë. MiG-29 dhe Sukhoi Su-27 më I madh u krijuan nga dizajni Mikojan Byroja si një luftëtar I dominimit ajror në vitet 1970 për të konkuruar me ata amerikane si McDonnell Douglas F-15 Eagle dhe General Dynamics F-16. Në 1982, forcat ajrore sovjetike filluan të përdornin MiG-29. Dërsa shumë MiG-29 janë të pajisur si luftëtar me shumë role, të aftë për të ekzekutuar një sër detyrash të ndryshme dhe janë të pajisura shpesh për të përdorur një varg të armatimit ajër-tokë dhe raketa të sakta. Ato ishin projektuar fillimisht për betejë kundër çdo kundërshtari. Avioni MiG-29 është përdorur nga ushtritë e disa vendeve ish sovjetike pas rënies së Bashkimit Sovjetik me forcat ajrore ruse në krye. Dërgesat kryesore të përdoruesve të tipit të modernizuar MiG-29 SMT në forcat ajrore ruse ishin menduar, por problemet financiare e penguan. Më shumë se 30 vende tani operojnë ose kanë operuar me MiG-29.
Përpara se të përplasej me disa pemë në Prince George, Qarku Maryland, piloti i avionit ushtarak të Gardës Kombëtare Ajrore të distriktit të Kolumbisë bëri një dalje emergjente nga avioni. Një dështim mekanik i shkaktoi S-16C, një avion ky luftarak, të përplasej në një zonë të pyllëzuar pranë rrugës së Pataska dhe Steele në Clinton, Maryland, rreth 9.6 km larg bazës së përbashkët Andrews. Avioni luftarak F-16C ishte i angazhuar në një mision rutin kur ndodhi kjo. Përpara fatkeqësisë, piloti mund të bënte një evakuim në mënyrë të sigurt nga avioni dhe në bord nuk ishte askush tjetër. Arsyeja për plasjes po shikohet. Piloti u trajtua dhe u shkarkua në Joint, baza e objektit mjekësor Andrews. Sipas dëshmitarëve, ata pretenduan se kishin parë pilotin të largohej pas daljes nga avioni me parashute. Piloti ishte transferuar në spital pasi ishte kapur në një chopper ushtarak atje. Ka qenë të paktën një avion luftarak F-16 në një status alarmi çdo 8 minuta që nga sulmet e 11 shtatorit. Në këtë ngjarje, në rast emergjence, avioni përgatitet për të nisur nga baza e përbashkët Andrews në një emergjencë. Pilotët e F-16 janë mësuar të qëndrojnë larg rajoneve të banuara. Në këtë rast, askush në terren nuk do të lëndohet dhe nuk ka pasur asnjë strukturë të shkatruar. Shkolla në Clinton Grove bëri evakuimin e përkohshëm nga lagja. Këtu është një dukuri e pazakontë që i ka lënë të mbijetuarit me kujtime që do të zgjasin. Me 160.9 km/h, kabloja prishet dhe shkatron çdo gjë në rrugën e saj. Kur kabloja qahet pas kapjes së FA-18, antarët e ekuipazhit goditen nga teli, një mekanizëm ky i quajtur arrestues i ingranazhit, i njohur ndonjëherë si kapse. Këto përdoren për të ngadalësuar shpejt një aeroplan kur zbarkon. Aviacionit detar kërkon punësimin e pajisjeve të kapjes në bordin e aeroplanbajtësve, të cilët gjenden më shpesh në kabata bar dhe stop bar. Sistemet të ngjashme janë gjithashtu të pranishme në fusha ajrore me bazë toksore për përdorim gjatë emergjencave ose ekspeditave. Shumica e sistemeve përdor një litar me një numër telash qeliku. Litarët që janë shtrirë në të gjithë vendin ku një aeroplan do të ulet dhe është synuar të kapet nga grepi i bishtit. Energjia kinetike e avionit është dorëzuar në pajisjet hidraulike të lagështimit të ngjitura poshtë kuvertës së transportuesit. Gjatë një ndalimi tipik kur grepi i bishtit angazhon telin, ka disa sisteme shtesë që lidhen me të për të kapur krahët e rrjetës ose mjetin e uljes së avionëve. Këto barrikada dhe pajisje penguese janë vetëm të punësuara për bishtin emergjent pa grep. Ishte Hugh Robinson i cili krijoi sistemin e kablove të kapjes, të cilin Eugen Elli e përdori në bordin e blinduar Cruiser USS Pennsylvania me 18 korrik 1911, kur ai bëri zbarkimin e tij të parë me transportues. Këto pajisje të hershme përdorën tela që ishin të lidhura me pesha të vdekura si thas me rër. Kablët e shkarkuesit më modern të Mitchell u testuan në qershor 1931. Kjo video e mrekullueshme tregon pilotët teksa përqafohen dhe shtrëngojnë duart pas një uljeje të suksesshme. Ata duhet të jenë të lumtur tani, por ata ishin shumë me fat. Në fillim u hipotezua se nxjerrja në shpejtësitë supersonike nuk do të ishte e mundur. Megjithatë, studime rigoroze duke përfshirë projekt ush me testimin e shimpanzeve treguan se ishte e mundur. Kur pilotët e dy fighters MiG-29 u evakuan gjatë një përplasje në ajër në panajërin e Fordit Air Show me 24 korrik 1993, aftësitë e vet KK-36 të NPP-s ishin shfaqur kudo në botë. Ndërsa K-36DM ka një lartësi minimale të nxjerrjes prej fluturimit të përmbysur prej 30.4 metër dhe ACS-2 ka lartësi minimale të nxjerrjes rreth 140 metër mbi nivelin e tokës. Kur një pilot mban një pajisje mbrojtëse 0.15 dhe fluturon me një avion nëse ndilin e nxjerrjes vet ka K-36DM të një NPP-je, ai është në gjendje të ikë nga avioni në shpejtësinë deri në 1400 km/h. Ka zvarritje dhe një mburoj të vogël që ngrihet midis gjunjëve të pilotit për të devijuar ajrin përreth pilotit, ose mund të ketë edhe sendilje të daljes së K-36DM. Njëri shihet duke u afruar nga poshtë tjetrit, duke i shkatruar kabinën dhe tjetrit ju kaput një krah. Të dy pilotët bën një dalje emergjente të sigurt drejt tokës. Disa herë kur detyron të zhyten në ujë, pilotët hidhen në mënyrë të sigurt. Ka prova se kjo vepër është realizuar nga pilotët e marinës së SBA-s dhe indiane.
Me 20 qershor 2011, dy pilotët e forcave ajrore spanjolle u hodhën poshtë aeroportit San Javier. 7.402 jetë nga 93 forcat ajrore të ruajtura nga pajisjet e nxjerrjes së Martin Baker. Biznesi u ofron të mbijetuarve një kravatë të veçantë dhe një karficë gjaket si pjesë e një klubi. Klubi i nxjerrjes së kravatës operon me versionet e hershme të sendiljes me nxjerrje. Ai kishte thjesht një dorez nxjerrje sipër, e cila shërben me dy qëllime në të njëjtën kohë. Ajo detyron pilotin të marrë qëndrimin e duhur dhe detyron atë të rrëzojë një ekran ose mbroj fytyrën e tij nga një maskë oksigjeni i shpërthimit ajror. Për shkak të të tmerrshmit G-force, Martin Baker instaloi kapjen e dytë në pjesën e përparme të sendiljes, duke mundësuar nxjerrjen edhe kur pilotët nuk mund të zgjasin. Më vonë pjesa e sipërme ishte braktisur, meqense doreza e poshtme ishte duke treguar të jetë më e thjeshtë për të përdorur dhe teknologjia e helmetës kishte përparuar për të ofruar mbrojtje të mëtejshme nga shpërthimi ajror.